Një rast me fatalitet ka ndodhur në komunën e Gjilanit. Kjo për shkak se një pacient i cili kërkuaj shërbime nga emergjenca e qytetit nuk mori përgjigje. Neglijenca e ekipës mjekësore i kushtoi me jetë. Gjendim këtu në komunën e Gjilanit, ku objekti prapameja është urgjenca këtij qyteti. Ku sipas shefit të kësaj urgjence, Leotrim Kurteshi, një pjesë e këtij stafi nuk është përgjigjur thirrjes së një pacienti, ku për fat të keq pacienti ka ndërruar jetë. Shefi i urgjencës së Gjilanit, Leotrim Kurteshi, pas këtij skandali ka paraqitur edhe dorëheqjen e tij. Ju njoftoj se jap dorëheqje nga pozita e shefit të urgjencës në QKMF, doktor Nagip Recep Gjilan. Shkaku i super skandalit është se mjeku i urgjencës nuk i përgjigjet thirrjes së pacientit për ndihmë. Për fatkeqësi, pacienti ka ndërruar jetë. Por komuna Gjilanit në një reagim ka thënë se është kontaktuar familja të ndjerit, të cilët nuk kanë ankesa dhe nuk do të parashtrojnë jetë të tillë. Sipas ekipit përgjegjës mjekësor, rasti në fjalë nuk ka qenë rast urgjent, por pacient me gjendje terminale paliative të diagnostifikuar me kancer, të cilit i është dhënë ndihmë mjekësore sepse pacienti ka qenë gjallë kur është vizituar. Ndërsa prapa kamerave, drejtori i QKMF-s Basri Kamberi për Kanal 10 tregoi se janë marrë masa ndaj ekipit kujdestar. Lidhur me rastin, policia e Kosovës me autorizimin e prokurorit të shtetit ka filluar hetimet fillestare. Sot kam marrë autorizim nga prokurori i shtetit që të fillojnë hetimet në lidhje me rastin. Në hetime në koordinim me prokurorin e shtetit kanë filluar hetimet, tani më jemi në fazën fillestare të hetimit. Megjithatë, policia dhe prokuroria kanë filluar hetimet mbi vërtetësinë e ngjarjes së publikuar nga drejtori tashmë i dorëhequr.